Pikturja e talentuar durrsake, shpresa Milaqi Bajko, ka prezentuar së fundmi punimet e saj në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia në ekspozitën e titulluar Copëza jete. 77 punime të realizuara në vaj, akuarel dhe vizatime që risjellin për dëshamirësit e artit, aromën e detit dhe larmin ngjyrash për të përcjellë mesazhin e rëndësisë së çdo dite të jetuar. Vetë autoria e ekspozitës e cilëson si një pazat të madh këtë rrugë tim që ka si piknisje frumëzimin. Copëza jete është ekspozita ime e fundit, me 77 punime në vaj, akuarel dhe vizatim, dhe të gjithat këto i bashkon në frymëzimi dhe nisja nga një pikë e hershme gjërë më sot. Çdo gjë që mund shikojmë për rreth, çdo gjë që unë mendoj, çdo gjë e kaluar, çdo gjë që pret, janë sjellë në një ekspozit. Dhe është si, kam thënë, është si një puzzle i madh që krijon jetën e çdo kujt, nga nisja, piktura që në fëmijëri dhe gjërë më sot. Natyra e qetë, peisazhi, portretet, por nuk mungojnë edhe kompozimet. Autori e këtyre punimeve veton ato të realizuara në akuarel si më të dashurat, duke shtuar se lidhja me portretet familjare është më e veçanta. Një ekspozit ku durrësi vjen në disa dimensione. Për mua është kënaqësi e madhe kur unë sjell qytetin tim, tregon piktoria shpresa Milaqi Bajko. Gjithmonë ka shumë durrës, dhe është gjë që më frymëzon. Dhe mbi të gjitha rrugët që shkelim, deti që nuk mungon, simbolika e durrësit që është sjellë në guaskën, si forma nie që është guri i çmuar që mbar historinë e durrësit. Dhe gjithçka për mua është kënaqësia më e madhe kur unë sjell qytetin tim. Thuhet që piktura është relaks. Dhe gjendja shpirtërore shprehet në pikturë dashje pa dashje, po në këtë rast mua më ka dhënë frymëzim goxha më tepër. Sado që ka qenë periudhë shumë e vështirë për mua, po ka qenë e frymëzueshme me ngjyrë gjithsesi dhe ka qenë ideja e kësaj ekspozite që gjerë më fund më mbajti në ankth, do arrita ta hap apo jo, sepse thash kalova një moment shumë vështirë. Dhe isha shumë vonë në ritmin e ekspozitës. Megjithatë, fundi ishte që më tregoi cilësinë, sasinë, po edhe kolorin që më kënaq. Një periudhë e vështirë që është ndryuar në frymëzim për të mundësuar hapjen e ekspozitës Copëza jete. Ekspozita e nëntë piktores ka tërhequr vëmendjen e artistëve durrsak dhe jo vetëm. Të shumta kanë qenë vlerësimet nga ku ajo veçon njërin prej tyre, që përkon me qëllimin e 77 punimeve të ekspozuara. I fundit ishte dje nga një kritik arti, goxha me emër, Olsen Gripshi, që kështë lënë dhe shkrimin, po edhe më komentoj dhe tha urime për ekspozitën, tha një pun plot dritë, plot jetë dhe harmonie. Dhe faktikisht kjo ishte edhe e që unë doja të arria. E thonë nga dikush që është i fushës, për mua shumë më tepër. Ekspozita Copëza jete do të qëndrojë hapur në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia deri në datën 13 shtator.